Përshëndetje. Në këtë orë mësimit fizikës së klasës së 10, bashkë do të trajtojmë temën forca, masa dhe nxitimi, ligji i dytë i Newtonit. Radhën e kaluar ne trajtuam disa koncepte të rëndësishme, po i rikujtojmë edhe një herë konceptet që kemi trajtuar që nga bashkëveprimi i trupave. Çfarë kuptojmë ne me bashkëveprim të trupave? Kemi thënë që kuptojmë veprimin e njëkohshëm të dy trupave mbi njëri tjetrin ose veprim dhe kundërveprim. Bashkëveprimet themelore në natyrë, cilat janë ato? Bashkëveprimi gravitacional, bashkëveprimi elektrostatik, bashkëveprimi fort bërthamor dhe bashkëveprimi i dobët. Tjetër, ne kemi thënë se forca është ajo masë fizike vektoriale që karakterizon bashkëveprimin e trupave ose veprimin e një trupi mbi një trup tjetër. Forca si masë vektoriale gjendet me shumën vektoriale të të gjitha forcave, pra forca rezultante gjendet me shumën vektoriale të gjitha forcave që ushtrohen mbi një trup. Nga ana tjetër, ne studiuam orën e kaluar, temën e kaluar, ligjin e parë të Newtonit. Ligji i parë i Newtonit, që ndryshe quhet ligji i inercisë, dhe që thotë që një trup e ruan gjendjen e tij të mbarshme, të prehjes ose të lëvizjes drejtvizore të një trashme, për aq kohë sa mbi të nuk vepron ndonjë forcë tjetër që ta detyrojë atë të dalë nga kjo gjendje. Pra, në mungesë të një force rezultante të ndryshme nga zero, trupi ose është në prehje ose bën lëvizje drejtvizore të një trashme. Atëherë, ne folëm për rastin kur forca rezultante është e barabartë me zero, po çfarë ndodh nëse forca rezultante është e ndryshme nga zero? Le të kujtojmë pak efektet e veprimit të forcave mbi trupin. Nëse ne do të kemi një forcë të paparaspeshuar mbi një trup ose rezultante e forcave është e ndryshme nga zero, efektet e kësaj force, forcës rezultante, janë: së pari trupi mund të ndryshoj shpejtësinë e ti, së dyti mund të ndryshoj formën dhe së treti trupi mund të fitoj rotullim. Ne do të ndalim pikërisht tek ndryshimi i shpejtësisë së trupit në rastin kur forca rezultante është e ndryshme nga zero. Atëherë themi që forca është shkak i ndryshimit të shpejtësisë së trupit. Sa më shumë zgjat veprimi në kohë i forcës, aq më i madh është ndryshimi i shpejtësisë. Pra ne themi që ndryshimi i shpejtësisë së trupit është në përpjestim me prodhimin e forcës me kohën e veprimit të kësaj force. Por nga ana tjetër, nëse ne kujtojmë pak masën si madhësi skalare që karakterizon inercinë e trupit, domethënë aftësinë për ta kundërshtuar ndryshimin e shpejtësisë, do të thotë që ndryshimi i shpejtësisë është në përpjestim të shdrejtë me masën, pra delta V është në përpjestim të shdrejtë me masën M të trupit. Dhe duke i përmbledhur këto së bashku, duke patur parasysh që nxitimi që me të cilin lëviz një trup, ashtu siç kemi folur tremujorin e parë, është ndryshimi i shpejtësisë për mbi kohën gjatë së cilës ka ndodhur ky ndryshim ose ndryshimi i shpejtësisë gjatë 1 sekonde, do të thotë që dalim në konkluzionin që nxitimi që fiton një trup është në përpjestim të drejtë me forcën dhe në përpjestim të shdrejtë me masën, në rastin kur ne kemi të bëjmë me një forcë të vetme të pabalancuar, ose themi që kjo forcë që ushtrohet mbi trupin gjendet për llogaritet me produktin e masës me nxitimin që fiton ky trup nën veprimin e kësaj force mbi trupin. Le të shikojmë tani lidhjen që ka masa me nxitimin, lidhje që ka forca me nxitimin që fiton trupi. Shohim rastin e parë, kemi të bëjmë me një forcë të njëjtë që ushtrohet, por me masë që ndryshon. Shohim një djalosh i cili, një djal që po shtyn një karrocë, dhe kemi dy raste. Në rastin e parë ka vendosur vetëm një kuti në karrocë, në rastin e dytë ka vendosur 6 kuti, një numër të madh kutish, mirë pa i po ushtron në të dyja rastet të njëjtën forcë. Ne shohim që për të njëjtën forcë, në rastin kur kemi masën më të vogël, shikojmë që nxitimi është më i madh. Në rastin e dytë është e njëjta forcë, por kemi një masë të madhe, atëherë karroca fiton një nxitim më të vogël. Prandaj ne themi që nxitimi dhe masa janë në përpjestim të shdrejtë me njëri tjetrin. Grafiku i varësisë së nxitimit nga masa është një vijë e lakuar që quhet hiperbol në matematikë. Ne themi ndryshe që ato janë në përpjestim të shdrejtë me njëri tjetrin. Po çfarë ndikimi ka forca e ushtruar mbi të njëjtën masë, pra forca të ndryshme që ushtrohen mbi një trup me të njëjtën masë? Si është nxitimi që i japin këtij trupi me masë konstante, me masë të pandryshuar, themi ne? Atëherë kemi veprimin e një force
masa në të dyja rastet të është e njëjtë, rasti i parë kemi një forcë më të vogël dhe nxitimi që trupi ka fituar është më i vogël, në rastin e dytë veprimi një force më të madhe shkakton mbi trupin një nxitim më të madh. Prandaj ne themi që nxitimi që fiton trupi është në përpjestim të drejtë me forcën që ushtrohet mbi trupin. Rritja e forcës së ushtruar mbi trupin, kur masa e trupit është konstante, bën që vlera e nxitimit që fiton ky trup të rritet në përpjestim të drejtë me forcën e ushtruar. Duke i përmbledhur të gjitha këto, duke në përfundim të studimit të bashkëveprimit të trupave dhe të ndikimit të forcës dhe të masës tek nxitimi, Newtoni formuloi atë që quhet ligji i dytë i Newtonit. Atëherë nxitimi që fiton një trup, tha Newtoni, nën veprimin e një force është në përpjestim të drejt me forcën rezultante që vepron mbi të dhe në përpjestim të shdrejt me masën e trupit. A i ka drejtimin dhe kahun e forcës rezultante. Atëherë, po të shohim në këtë rast, në figurë kemi të reguar veprimin e një djali mbi një top me masë më të vogël dhe me të njëjtën forcë, djali vepron gjithashtu mbi makinën. Po të shohim me kujdes vektorët e nxitimit, nxitimi që fiton topi nën veprimin e djalit është shumë i madh se sa nxitimi që fiton makina, kur djali ushtron të njëjtën forcë sikurse dhe në rastin e topit. Atëherë ne shohim me kujdes këtu që drejtimi i nxitimit është i njëjtë me drejtimin e forcës, kahu i nxitimit është i njëjtë me kahun e forcës së ushtruar. Pra, nxitimi është në përpjestim të drejtë me forcën dhe në përpjestim të shdrejtë me masën, në përfundim themi që ky formulim që quhet ndryshe ligji i dytë i Newtonit, na shërben ne për të përllogaritur nxitimet që trupat fitojnë nën veprimin e forcave të ndryshme. Atëherë, le të shohim me kujdes madhësitë të cilat ne lidhëm forcën, masën, nxitimin. Masa është madhësi fizike skalare, thamë ne, themelore, njësia masës së saj është kilogrami. Nxitimi është madhësi fizike vektoriale, njësia masës është metër për sekond katror, dhe kjo njësi është njësi e rrjedhur, se përftohet nga njësitë e tjera, nga metri dhe sekondi nëpërmjet pjestimit dhe shumëzimit. Forca është madhësi fizike vektoriale, ajo ka drejtim, ka madhësi, njësia masës së saj është Newtoni, një Newton është 1 kg her metër për sekond katror, dhe është një njësi e rrjedhur. Nuk duhet të harojmë që nxitimi ka drejtimin dhe kahun e forcës. Shohim në këtë rast mbi një kamion mbi të cilin vepron një forcë rezultante e drejtuar djathtas. Shikojmë se si ndryshon shpejtësia, shpejtësia e tij vjen duke u rritur, edhe nxitimi është gjithashtu i drejtuar djathtas. Pra nxitimi ka drejtimin dhe kahun e forcës rezultante të ushtruar mbi kamionin. Le të marrim një shembull. Kemi një makinë me masë 1.5 tonë që duke u nisur nga preja përshkon rrugën 50 metër për një kohë 5 sekonda. Sa është forca rezultante që vepron në rrotat e makinës? Shohim forcën rezultante, kahun e lëvizjes makinës dhe forcën rezultante, meqense makina është duke përshpejtuar, forca rezultante ushtrohet sipas drejtimit të lëvizjes. Atëherë fillimisht shkruajmë të dhënat, kthejmë tonët në kilogram, pra masa është 1500 kg. Themi që zhvendosja është 50 metër, koha gjatë së cilës ndodh përshpejtimi i makinës është 5 sekonda. Për të gjetur forcën rezultante, ne do të shfrytëzojmë ligjin e dytë të Newtonit. Sipas ligjit të dytë të Newtonit, nxitimi është në përpjestim të drejtë me forcën rezultante dhe të shdrejtë me masën, ose forca rezultante gjendet me prodhimin e masës me nxitimin e trupit. Atëherë, na duhet të përllogarisim më parë nxitimin e lëvizjes. Trupi niset nga preja, do thotë që shpejtësinë fillestare e ka të barabartë me zero. Ne dimë gjithashtu rrugën për 50 metër dhe kohën gjatë së cilës e ka përshkruar këtë rrugë që është 5 sekonda. Atëherë, shohim
për llogaritjen e vlerës së nxitimit. Nisur nga formula e zhvendosjes, meqense ne kemi të bëjmë me një lëvizje drejtvizore, një trajtësisht të përshpejtuar, zhvendosja për llogaritjen me formulën shpejtësi fillestare herë kohë plus nxitimin herë katrorin e kohës për mbi 2 dhe meqense shpejtësinë fillestare kemi të barabartë me 0, ne për llogarisim vlerën e nxitimit si dy fishi i zhvendosjes për mbi katrorin e kohës dhe ne gjejmë që kemi një nxitim të barabart me 4 metër për sekond në katror. Pra kemi shfrytzuar këtu formula të kinematikës të përdorura edhe gjatë tremujorit të parë. Atëherë forca rezultante e për llogaritur duke shumëzuar masën 1500 kg me nxitimin 4 metër për sekond në katror është e barabart me 6000 newton. Pra forca rezultante mbi makinën gjatë procesit të përshpejtimit të saj është e barabartë me 6000 newton. Atëherë, cilët janë konceptet kryesore për të cilat ne folëm? Duhet të theksojmë ligjin e dytë të Newtonit si një ligj shumë i rëndësishëm që lidhet me nxitimin që fiton një trup nën veprimin e një ose disa forcave që ushtrohen mbi të. Nxitimi që fiton një trup nën veprimin e disa forcave është në përpjestim të drejt me forcën rezultante që vepron mbi të dhe në përpjestim të shdrejt me masën e ti. Kjo do të thotë që një masë e vogël kemi një nxitim të madhë nëse vepron e njëjta forcë. Nga ana tjetër, për të njëjtën masë, nëse ne ushtrojmë një forcë të madhe, kemi një nxitim të madhë të shkaktuar mbi trupin. Faleminderit që më ndoqët. Shihemi radhës tjetër. Mirupafshim.